shpesh, shpesh. Për Luizin po flisni? Po për Luizin. Për Luizin. E, ta flasim për Luizin. Bravo Luizit, ai ka drejt të fitojë. Ka drejt të fitojë. Po, aty ai ka drejt, aty takon. A mendon se është rrezikuar Luizi tani që u fut Elvis Pupa qetësori e këto për çfarë? E çfarë? E çfarë? Ne votën. Ja jepi votën. Po po, jam me Luizin jam. Futet kush të doj, të dalë kush të doj. Ai na pëlqen shumë edhe e meriton. Po. U fut Elvis Pupa, ai është aktor. Po, në tjetër, ai është vetë aktor. Deri tash ai është. Okej. Ju të jam shkodran foto tonë kam. Okej, për ne është okej. Edhe na pëlqen. A i fiton? Fiton Luizi, po, po, si lu topi farë. E fiton, për ne a i fiton, është fitus. Luizi, Luizi, gjë Luizi, e, dhjë me Luizi, në? Luizi, në dhjë dhe, a i de, Luizi. Kur në bot nuk rezikohet, a i për mbis qeverin, jo atë bikull. Shaf, fred, me. Pare. A s'ka haza maj madhe, a i. A i nëzjer gjithë, a i funit dhe fike drejtat. Edhe me Elvis punën të manë, nuk. O, gjithë, dhe nëzjerët dhe fike drejtat, a i. Valla, po ju zëtëri, si me ndoni? E ndihni të bikun? Një ka ka mjeku bikun, një. Ka ka... Ka bik për mungë, po. A me ndonë se është rizikuar Luisi nga që fut Elvis Pupa që të sori? Asier, asier. I sfidon gjithë Luisi e da gjithë. I merë gjithë, e? I sfidon gjithë. Po e shu ka bu Luisi ju me që jeni gjithë me Luisi? Vecët, jo. Në finale, do dali Luisi me Olten dhe me Olten. Që? Do t'ja japin e do se janë... Ta janë e do grupi Top Channelit. Të japin Oltës, e? Oltës. Ja, se shof mom, bro. Ja, nuk mos e shif, çfarë bën tash? Dhe shofsh ti? Unë se pranoj dot. Ty tre javë kam që po e shoh. Unë se pranoj dot. Unë Luisin ka pëlqyer, më thon drejtë, i ngjumë nga njerëzit këtu, po tani kam 2-3 javë që e shoh. Shef, pëlqen. Është vërtetuar që është i mirë. Është lojtari më i mirë aty. Edhe ju me Luisin, ha? Po. Me Luisin. Pse? Ata kanë qef. E ke, e ndiqni? E ndiqni Big Brother? Jo, se ndjek shumë. Rrat, rrat. Futën këto Elvis Pupa, një nga aktorët e vjetër të humorit shqiptar që ka. Po Luisin, Luisin është lojtar më. Nuk se është farë, se kre fiqë. Po. Ishtë një Big Brother? Jo, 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 jo. Që e kemi mirë, pas e shpëtu. Me Luisi një mi gjithë. A me ndonë se është rizikuar Luisi të një nga Elvis Pupa që të sori? Se di, pra të nuk e di. Po Luisi është super, kur rizikan Luisi? Që e prap fiton Luisi? Fiton, 100%. Nuk rizikuar farë asë Elvis Pupa? Farë, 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 mos them 99% po, do fitoj Luisi, po. Nga profesionë. Nga profesionë. Ai këngëtari, ai pa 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 pa. Ai këtë mërëj më gotën, ai.